Çfarë më shumë do paguajnë më shumë. Kjo ishte deklarata një ditë më parë në lidhje me çmimin e energjisë elektrike për familjet nga ministrja Belinda Balluku. Pavarësisht se nuk është marrë një vendim, fasha e parashikuar është 800 kWh. Ndërkaq, qytetarët dursak i cilësojnë të shtrenjta faturat aktuale të energjisë elektrike në raport me të ardhurat mujore. Për ne pensionistët shtrenjta janë. Unë paguaj çdo muaj për dimër bashkë me ujin 100.000 lekë. O gjysë më pensionit të. Vëllaj, unë pensionisim. Kurse e ne, do e përgujë se së bërë, që të bërë? Normal, normal. Jo, si përre, ke 50, 60, 70. Shtrinda, maksimum shtrinda. Shumë shtrinda dhe i thashtë të shi, se s'kam përgujë në herë, unë jam vetëm farë, thashtë. Unë e nesë vetëm ku ha, darkë, se ditë në herë nuk bënë vakia e gjohë. Se kam paguar akoma, po nuk e di, sa të them, po në përgjithësi janë të shtreta. Po shtreti janë, po që... Po dhe kështu si janë mësuj qikë bëtar, pa paguit nuk ka, më kuptat që them. Janë ka lëmë që në në mënë ke qikë, po nuk ka, ja, ja, kështu. Shtrejtimi i çmimit të energjisë elektrike për konsumatorët familjarë do të ishte një tjetër goditje pas rritjes së çmimeve të karburanteve që pasuan ato të produkteve ushqimore dhe që hap pas hapi po prekin çdo sektor.